që e thamë se bën fitosh i madh i ki, madh i atë. Po. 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 Shumë më aq unë letër kryetari pashtis ortodokse. Ato çdo herë tani gospodin, gospodin, ta do ti drejtohesh atë zonë. Gospodin, gospodin. Mund të thosh. Mund të thosh, bile edhe duhet të thosh. Pse ajo nuk bie në desh diçka me parimet islame, edhe ka mundësi, do më thamë, të thosh.